Të dashur besimtarë, me perëndimin e diellit dhe me hyrjen e natës së 19 shkurt, ne fillojmë agjërimin e muajit të bekuar të Ramazanit. Ky është moment kur ummeti hyn në një gjendje adhurimi, përulësie dhe reflektimi. Ramazani nuk është periudhë e zakonshme kohore, është kohë e zgjedhur, është muaj në të cilin zemrat bëhen më të ndjeshme, ndërgjegjja bëhet më e mprehtë dhe lidhja me Allahun bëhet më e thellë. Ramazani vjen si thirrje për qetësi të brendshme dhe për riorganizim të jetës sonë rreth asaj që është thelbësore. Qëllimi i agjërimit është devotshmëria, e cila është vetëdije e përhershme për Allahun, që e orienton njeriun në mendim, në fjalë dhe në veprim. Ajo është ndërgjegje morale dhe e mban njeriun të drejtë edhe kur është vetëm dhe të përgjegjshëm edhe kur askush nuk e sheh. Ramazani është shkollë e disiplinës dhe e karakterit. Kur përmbahemi nga ushqimi dhe pija, kuptohet, nga gjërat të lejuara, ne edukojmë vullnetin tonë dhe forcojmë kontrollin mbi vetveten që të përmbahemi edhe nga gjërat e ndaluara. Kjo vetëpërmbajtje duhet të shtrihet prej aspektit fizik, duhet të përfshijë gjuhën, sjelljen dhe marrëdhëniet tona. I Dërguari i Allahut ka thënë, Kush nuk e le fjalën e rremë dhe veprimin me të, Allahu nuk ka nevojë për urinë dhe etjen e tij. Agjërimi synon transformimin e karakterit. Nuk mjafton të heshtë stomaku, duhet të heshtë edhe e keqja në ne. Nuk mjafton të largohemi nga ushqimi, duhet të largohemi nga përçarja, shpifja, arroganca dhe veprat e këqija. Ramazani është gjithashtu muaj i zbritjes së Kur'anit famëlartë. Ky muaj duhet të jetë rikthim serioz te fjala e Allahut, jo vetëm në lexim, por edhe në reflektim dhe zbatim. Kur'ani famëlartë e formëson mendjen, e pastron zemrën dhe e drejton veprimin e tij. Përmes agjërimit ne mësojmë mirënjohjen për begatitë që shpesh i marrim si të mirëqena. Ndiejmë më afër hallet e atyre që janë në nevojë dhe forcojmë përgjegjësinë ndaj njëri-tjetrit. Bujaria, mëshira dhe ndihma ndaj atyre që kanë nevojë janë shprehje konkrete e besimit dhe e agjërimit. Një mesazh të veçantë kam për besimtarët tanë, bashkatdhetarët tanë që jetojnë dhe punojnë jashtë atdheut. Ju jeni ambasadorë të fesë dhe kombit tuaj, të kulturës suaj dhe të vlerave fisnike kudo që jeni dhe kudo që veproni. Përmes sjelljes suaj, integritetit dhe respektit ndaj të tjerëve, ju përfaqësoni bukurinë e Islamit. Prandaj, përhapeni paqen, mirësinë dhe bashkëpunim në shoqëri ku jetoni, duke forcuar bashkëjetesën dhe respektin e ndërsjellë ndërmjet njerëzve me përkatësi të ndryshme. Të dashur besimtarë, vëllezër e motra, le ta fillojmë këtë Ramazan me vendosmëri për ndryshim të vërtetë. Le të përdorim këtë muaj për pajtim me Allahun Fuqiplotë, përmes pendimit të sinqertë dhe për pajtim me njëri-tjetrin, përmes faljes dhe mirëkuptimit. Le të bëjmë sinqeritetin themel të çdo veprimi dhe përgjegjësinë kriter të çdo vendimi. Lusim Allahun e Madhërishëm që ky Ramazan të jetë muaj i pastrimit të zemrave, forcim të besimit dhe ngritje morale për secilin prej nesh. Që zemrat tona të pastrohen nga çdo barrë e panevojshme, që familjet tona të mbushen me qetësi dhe mirëkuptim, që bashkësia jonë të forcohet në unitet dhe përgjegjësi institucionale, që vendi ynë të begatohet me paqe, drejtësi dhe stabilitet. Andaj, në prag të fillimit të muajit të bekuar të Ramazanit, Kam kënaqësinë dhe nderin që në emër të Bashkësisë Fetare Islame të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe të gjitha institucioneve të saja, si dhe në emrin tim personal, t'ju uroj nga zemra besimtarëve tanë në vendlindje dhe në mërgim, një Ramazan të begatë, agjërim të lehtë dhe të pranuar, si dhe një muaj që do të lë gjurmë të thellë në shpirtin, karakterin dhe jetën tonë, duke na ofruar më shumë me Allahun dhe duke na bashkuar më fort në mirësi, drejtësi dhe përgjegjësi. Për hajër pra na qoftë ardhja e muajit të Ramazanit të bekuar.